Ndërsa Ukraina dhe Moldavia ecin përpara Kosovës përballë sërish me shtyrjen e kandidaturës për statusin kandidat. Me këtë titull nis gazeta britanike The Guardian pasqyrimin e deklaratës së kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, ndërsa ky i fundi ndalet tek zgjerimi i Bashkimit Evropian në Ballkanin Perëndimor. Kurti i quan një vendim historik, vendimin e BE-s për hapjen e bisedimeve të antarësimit me Ukrainën dhe Moldavia, por gjithashtu shfrytëzoi rastin për të nënvizuar se zgjerimi në Ballkanin Perëndimor është mënyra më e mirë për të forcuar paqen dhe sigurinë të gjithë kontinentit. Si një nga më demokratët dhe shtetet pro-BE-s në rajon, Kosovës duhet t'i jepë statusi kandidatit pavones, shkroi Kurti në një postim në rrjetin social X. Politologu nga Bosnia-Hercegovina Jasmin Mujanovic ka reaguar pas dhënjes së kandidaturës për hapjes së negociatave të Bashkimit Evropian me Moldavinë duke anashkaluar Kosovën. Ai në një postim në rrjetin social X e ka quajtur hipokrizi kandidaturën dhe nisjen e negociatave me Moldavinë. Mujanovic ka thënë se hipokrizia e BE-s është jashtëzakonshme dhe serioze duke pasur parasysh faktin se Kosova në krahasim me Moldavinë është një vend me kredenciale padyshim thelbësore për anëndërsimin në BE. Transnistria është një territori pa njohur ndërkombëtar që konsiderohet si pjesë e Moldavisë. Ajo është përcaktuar zyrtarisht nga Republika e Moldavisë si njësi administrativo-territoriale e Bregut të Majtë të Lubit Nister. Në mars të vitit kaluar, Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës miratoi një rezolucë që përcakton territorin si nën pushtimin ushtarak nga Rusia. Ndryshe Këshilli Evropian ka vendosur dje të hap negociata të pranimit me Ukrainën dhe Moldavinë, ndërsa Gjeorgjia ka marrë statusin e vendit kandidat. Prezidenti i Këshillit Evropian Charles Michel shkroi në rrjetin social X se BE-ja do të hap negociata dhe me Bosnjë-Hercegovinë sapo të arrijnë kriteret e anëndërsimit. Zgjedhjet që do të mbahen në Serbim më 17 dhjetor kanë gjallur reagime të mëdha. Kosova është në vazhdimsi në përcjellje të situatës, mirëpo që provokimet e Serbisë në çdo moment janë të pritshme. E në lidhje me këtë situatë ka folur profesori dhe analisti nga Amerika, Binak Magjaraj. Ai u shpreh se konflikti shqiptaro-serb është shumë i vjetër dhe se është ndihmuar nga Rusia, Franca dhe Italia. Konflikti shqiptar se për shumë i vjetër, që nga atëherë historia është larg me gjakë dhe me luftra, gjenocide të cilat kishin të vetmin qëllim pushtimin e tokave të rrojeve shqiptare dhe dëbimin e tyre. Këtë serbët e bën përmes luftrave të shumta dhe arritën mendimin e mishëve të tyre nga fuqitë më të kohës, Rusia, Franca dhe Italia. Të cilat në konferencën e Berlinit dhe Londrës ja mundësuan Serbisë aneksimin e trojeve shqiptare, u shpreh ai.